Këngëtari grek me pranga në duar, ja si justifikohet. Këngëtari i njohur grek Notis Fakanakis, i cili u arrestua mbrëmjen e së dielës, është shprehur se armën e mban nga që është në rrezik. Këngëtari shkoi pranë gjykatës bashkë me oficerët e policisë, me maskë, syze dhe kapele, Notis shihet i prangosur, teksa shkon për të marrë dënimin e tij. Mbaj armë vete sepse jam në rrezik. Leja për armën më kishte mbaruar dhe nuk e kisha rinovuar, është shprehur ai përpara autoriteteve. Sa i takon sasisë së kokainës që u gjend në çantë, ai u tha policëve në momentin që ata ja zbuluan: "Është ashtu siç mendoni ju, bëni punën tuaj, sepse e bëni mirë." Këngëtari u procedua për posedim droge dhe armbajtje pa leje. Sipas informacioneve, Sfakanaqis ishte plotësisht bashkëpunues me policinë. Notis Sfakanaqis u arrestua në periferi të Athinës pasi gjatë kontrollit në makinë ju gjend 2 kg kokainë dhe një pistolet. Efektivët e ndaluan makinën luksoze të këngëtarit pa ditur cili ishte brenda, duke nisur vetëm nga kontrollet për masat anti-Covid.